Ndërkaq, nëse kodi i ri penal nuk është një domosdoshmëri, i dhe të gjitha arsyet referuar atë se çfarë ka thënë sot Olsian Çela, cilat janë prioritetet sipas ti? Domosdoshmëri e nevojshme, dakor, Bruna, nëse... duhet kemi parasysh diçka. Unë jam personalisht mendoj se referuar mendoj, për prokurorit tash. Unë mendoj se Republika e Shqipërisë duhet kishte një kod të ri penal në sensin që të mos kishim një kod të arnuar, një kod me ndryshime që mund sjellë edhe përballje mes dispozitave që mos bëhet objekt më pas edhe i shqyrtimeve gjyqësore, i përballjeve deri në gjykatën kushtetuese, gjithmonë përplasje të dispozitave me njëra tjetrën. Por nga ana tjetër duhet kemi parasysh që kodi penal, qoftë ai i vitit 1995, por edhe ndryshimet e mëvonshme kanë ardhur pikërisht si nevoja të jo vetëm të veprave të reja penale, të fenomeneve të reja kriminale të shfaqura ndër vite, ndryshimet e kohës, por njëkohësisht edhe për ta parafruar ato me legjislacionin evropian. Por që në gjenezë dhe në vijim si ndryshimet që kanë ndodhur kodit penal shqiptar kanë qenë her pas here motamot të ngjashme me ato të vendeve të tjera europiane. Për shkak të kodit penal shqiptar i ngjan shumë atij italian, i ngjan shumë atij britanik, pra në vijimësi është bërë ajornimi i tij. Por nga ana tjetër, duhet kemi parasysh që ka një situatë deri diku edhe të çuditshme në lidhje me këtë nismë të qeverisë për të ndërmarr hapin për bërjen e një kodi të ri penal. Kur them që ka qenë të paktën lakimi për herë parë i kësaj nisme për të bërë një kod të ri penal ka qenë ish ministres drejtësisë Etilda Gjonaj, po ministre e kësaj majorance, e cila në vitin 2020 përmendi faktin nismën e ministrisë drejtësisë për të ribërë kodin penal nga e para, pra të mos kishim më draftime të tij, por të kishim një kod të ri penal, të ribërë. Në tetor vitit 2020, ministrja Gjonaj e kohës ministra e drejtësisë bëri madje në një takim në Ministrinë e Drejtësisë pati mediat pranishme ku prezantoi një grup pune që drejtohej aso kohë nga Arben Rakipi dhe sipas në një deklaratë publike mund gjendet në arkivat zonja Gjonaj ku ka thënë atëherë pak në tetor vitit 2020 që ka një vit që po punohet dhe muajt e fundit madje thoshte zonja Gjonaj është intensifikuar puna. Pra, sipas saj, që në vitin 2020 ishte bërë një punë e konsiderueshme dhe madje në atë dalje publike, zonja Gjonaj tha që procesi në tetor nëntor do të bëhet edhe më intensiv dhe besojmë, shprehu besimin se brenda vitit do të depozitohej në kuvend. Kanë kaluar 4 vite. Kjo vend tonis. Po. Më pas edhe pas largimit zonjës Gjonaj nga drejtimi i Ministrisë së Drejtësisë, pati një peshqje totale se çfarë po ndodhte, pra sipas prezantimit saj e ishim pranë finales, po themi, të bërjes dhe madje dhe dërgimit në kuvend, pati një heshtje totale dhe vetëm më pas në vitin, thuajse 3 vite më pas, ishte ministri Manja i cili edhe ndaj interesit gazetarëve pranoi që ishte gati një kod i ri penal dhe se në fillim të vitit 2024 do t'i nështrohin konsultimit publik. Ajo që ka ndodhur ende nuk ka ndodhur kjo. Është një draft, ka një draft paraprak të këtij kodi të ri penal, ende nuk është hedhur për konsultim publik, aktualisht është në fazë përpunimi në Ministrinë e Drejtësisë dhe në fazën e kodifikimit. Po, do duhet pasi të kodifikohet dhe të kemi, po themi, një draft, qoftë edhe paraprak, po një draft final, më pas do të hidhet në konsultim publik, të bëhen gjitha konsultimet, qoftë nga grupet e interesit, po edhe nga qytetarët, në lidhje me ndryshime, apo çfarë do duan, dhe çka besoj që rruga deri në hedhjen e konsultimit publik, por edhe më pas marrjen e gjithë feedback-ut pas dhe konkretizimin ndërgimin kuvend do duhen të paktën edhe disa muaj. Megjithatë, do përmbahet, le të them, do përmbushet premtimi brenda 2024-s apo kjo mbetet për tu parë gjithsesi? Mbetet për tu parë se sa shpejt do të eci kjo fazë, pra përfundimi i kodifikimit, hartimi i draftit, po themi përfundimtar, më pas hedhja në konsultim publik, sa do të zgjas edhe kjo, sa do të pasqyrohet feedback-u më pas i marrë nga konsultime publik dhe më pas në materializimin, dërgimin kuvend. Madje falenderoj shumë për gjitha detajet që na përcollën në këtë intervistë lidhur me diskutimin e ri për sa i përket kodit të ri penal. Faleminderit juve.